Bura e akulli u shkri pothuajse gjithandej qytetit të Prishtinës, por jo edhe në rrugën Mehmet Beci. Si pasoj e shpërthimit të gypave të ujësielësit në Kolovic, u kryuan shtresat të mëdha të akullit. E kjo posjell kogja të lashën gasësëve të makinave. Ka një muaj që qarkullimi këndej pari po bëhet me kogja vështirësi. Pe para vitit ri, jemi mundu e vetë me mërë me jek, po mbrëmjet ka qenë temperaturë shumë e lartë, shumë e ullët. Ata që kemi jek, neset prapo në bjullë dhe kështu që nuk kemi mujtë vetë dretë për dritë me jek të. Të lashë për të kaluar këndej pari, po kanë edhe mjetet emergjente. Vlave në këmë të smut, është pi kancere. Këtu vjen ambulanta nuk mundet me kalu. I kemë thirë që saher këtu për në orë me ndërhynë në ujë. Për rjedhjen e gypave, banorët njoftuan disa herë edhe kompaninë rajonale të ujësielësit. I kanë thirë ka 45 herë dhe të junore kanë këqyër, njerë kanë thonë, ja nuk ka qartë bagjeri, s'dy tërë, ja, është ngëri pak, s'mujna me dalë, a këtu me dy punëtyr pa bagjeri, më mundë në shkëdhenë. Edhe pse kjo gjendje është tashë rreth një muaj, të kontaktuan nga Klan Kosova, kujdestarët e ujësielësit rajonal të dielën premtuan se riparimin e prishjes në këtë rrugë do ta bëjnë gjatë të hënës. E drejtori shërbimeve publike Gen Begolli tha se deri tani askush nuk e ka njoftuar komunën për këtë problem. Ajo u zotua se punëtorët komunal do ta pastrojnë rrugën shumë shpejt.